është shumë e vështirë që komisionerët dhe komisioni qendror i zgjedhjeve apo kas të shkëputen nga problematikat e politizimit. E a dini ju që një nga shqetësimet e ndërkombëtarëve, përfshirë ambasadoren amerikane, është se të dy partitë politike kanë refuzuar disa pika shumë të rëndësishme të reformës zgjedhore dhe një nga kryesoret është që për 33 vjet, edhe në vitin 2023, kanë refuzuar që të futet votimi elektronik, sepse nuk duan të heqin dorë nga komisionerët partjak, përfaqësuesi partjak. Ne jemi i vetmi vend në Europë ku populli voton dhe votat i numëron Berisha me Edi Rama. Pra njerëzit tyre politik. Pra është e papranueshme. Pra këta thonë, hajdeni, ne luajmë ndeshjen e futbollit, po arbitrin e kemi ne. Pra si mund të hysh në një lojë të barabartë kur arbitri i takon dy ekipeve? Çfarë kampionati është ky? Çfarë garë është kjo? Dhe këta nuk tolerojnë në këtë gjë. Dhe e njëjta është edhe për Komisionin Qendror të zgjedhjeve komisionerët apo kasin. Të gjithë këta janë të ngarkuar politikisht me një mandat të cilët nuk janë të njëanshëm apo nuk mbështesin ligjin në vendimet për partitë politike. Po.